Përshëndetje të nderuar shikues, po vazhdojmë kështu ciklin e debateve me kandidatët për kryetar të komunave të Kosovës. Në radhë është komuna e Drenasit, ne kemi të ftuar dhe të pranishëm kandidatët për kryetar të kësaj komune. Me njëherë fillojmë radhazi. Ramiz Ladroci nga Partia Demokratike e Kosovës, në anën time djathtë. Përshëndetje, zoti Ladroci. Isa Xhemali nga Nisma, përshëndetje, zoti Xhemali. Përshëndetje edhe për juve. Kemi Bedrin Nika nga Lidhja Demokratike e Kosovës, përshëndetje zoti Nika. Zonja Arta Ahmeti Gjylani nga Alianca Pranëmin e Kosovës, përshëndetje. Përshëndetje. Pastaj Shemsi Elezi nga Lëvizja Vetëvendosje, përshëndetje zoti Elezi. Vizioni për Drenasin, Xhavi Drenori, përshëndetje zoti Drenori. Alianca Kosova e Re prezantohet me Petri Cinani, kandidat pra për kryetar nga Alianca Kosova e Re, Petri Cinani, përshëndetje, zoti Cinani. Ftuar ka qenë edhe zoti Idris Hajdari, nga Iniciativa Qytetare për Drenasin, por që nuk ka ardhur deri më tash. Nëse arrin që të vi shpejt, ne edhe mund të bisedojmë edhe me të. Fillojmë me ju, zoti Ladroci. Ju prezentoheni edhe si kryetari komunës, nga 2 minuta i keni, bëni një prezentim të pikave kryesore që mendoni që do të dilni përballë votuesve pra në zgjedhjet e ardhshme lokale. Faleminderit mas pari, dëshiroj të përshëndes qytetarët e Drenasit që kudo ku po shkojmë, po kemi mbështetje të fortë në punën e tonë 8 mujore që kemi bë me Partinë Demokratike të Kosovës në Drenas. Ne i themi qytetarëve Drenasit se do t'i vazhdojmë sukseset e 8 mujorit, po edhe 18 vjetorit të qeverisjes e komunës në Drenas, duke i garantua ata që ne do t'i zhvillojmë projektet më të mira të mundshme për qytetarët e Drenasit. Do t'a bëjmë Drenasin atraktiv për gjithë ata qytetarë që janë largu nga fshatrat tona drejt qyteteve ndryshme, do t'a bëjmë atraktiv Drenasin me punë konkrete. Ne kemi thënë që kemi rrit disiplinën në komunë, kemi thënë që kemi rrit disiplinën në arsim, kemi thënë që kemi rrit disiplinën në shëndetësi dhe në institucione tjera. Ne ju themi qytetarëve Drenasit se ne në qeverisjen 4 vjeçare nuk do të ketë lagje e fshatrave tona, qyteti Drenasit pa rrugë të asfaltume, nuk do të ketë lagje të fshatra dhe të qytetit pa kanalizime të ujnë avzeza dhe pa ujësjelës. I themi qytetarëve Drenasit se kemi fillu ta jetësojmë parkun e biznesit prej 62 hektarësh në Drenas për të thirrë investitorët e huaj për të cilë kompanitë e tyre të fuqishme me mundësi hapjen e fabrikave për ta zbut numrin e të papunëve në Drenas. Ne ju themi qytetarëve Drenasit se në 4 vjetorin e qeverisjes Drenasit do të ketë Drenasi stadionin olimpik të Kronimretit. Pra, do të ketë një stadion që do të azën një hapësin prej 20 hektarësh. Faleminderit shumë. Zoti Xhemala, 2 minuta për ju. Faleminderit, përshëndetje për juve, përshëndetje për gjithë teleshikuesit, përshëndetje e veçantë për të gjitha banorët e Drenasit. Nisma për Kosovën ofron një program të qartë dhe të detalizuar për zhvillimin e Drenasit në të gjitha sferat. Ndër prioritetet e këtij programi për zhvillimor për Drenasin është zhvillimi ekonomik, pastaj një rëndësi të veçantë i kushtohet bujqësisë dhe zhvillimit rural, arsimit, shëndetësisë, kulturës, rinisë dhe sportit. Në këtë program të detajuar, e cila është bërë nga ekspert dhe profesionist të fushave ndryshme dhe intelektual të Drenasit, kryesisht do të japet mbështetje bizneseve të vogla dhe të mëdha, pastaj kompanive dhe hapësira të veçanta për investitorë, të gjitha këto të përmbledhura për krijimin e vendeve të reja të punës për cilat Drenasi ka më shumë të nevojë. Po ashtu në programin për bujqësi dhe zhvillim rural, në këtë program qeverisës
është hartuar program detaj ku për të ndihmuar bujqi do të formohet në komunën e Drenasit zyra për projekte e cila do të ndihmon ata në thithjen e investitorëve, qoftë brenda, qoftë të qeverisë, qoftë nga Bashkimi Evropian. Do të mbështesim sektorin e shëndetësisë, do të mbështesim mësimdhënësit, shkollat tona do të pajisen me laboratore dhe kabinete, gjithashtu do të ndërtohen edhe 2 shkolla dhe 2 qirë dhe 3, të cilat do të ndikojnë jashtëzakonisht në ngritjen e cilësisë në arsim. Gjithashtu kemi projektet veçanta për kulturën, për rinin dhe sportin. Në fushën e rinis, gjithësisht në këtë drejtim, do të reaktualizohet qalda e rinis e cila është në Drenas. Falenderit, zotë Gjemajlaj. Vazhdojmë ju, zotë Nikaj, 2 minutat për ju. Falenderit shumë. Spari e përshëndes gjithë qytetarët e Drenasit dhe kolegët e mi këtu dhe juve si televizion. Fakt, ne si Lidhja Demokratike e Kosovës duke ditë sigurt se forca nuk sjell ndryshimin, por mund sjell shkatrimin e projekteve të mëdha të Drenasit, duke ditë se pavarësisht sa shumë njerëz të ndëshkuar nga ligji të bëhen në një grupim politik nuk mund të sjellin të mira Drenasit, duke ditë sigurt se asnjë vizion personal, vizionet të dështuara personale nuk mund të sjellin të mira Drenasit, duke qenë bindur se me zemër tentohet të mashtrohet qytetari i Drenasit. Ne si Lidhja Demokratike e Kosovës, qytetarëve Drenasit ju ofrojmë lidhjen me pleqë, tri, me gra dhe vajza të intelektuale të Drenasit dhe një projekt të zbatueshëm ekonomik për Drenasin. Ne si Lidhja Demokratike e Kosovës kemi rendit disa prioritete strategjike për qeverisje të mirë, arsim cilësor, shëndetësi dhe mirëqenie sociale, infrastrukturë, zhvillim ekonomik, bujqësi dhe zhvillim rural, ambient më të favorshëm për bizneset. Duke qenë të vetëdijshëm se në 18 vjet e kaluara, Partia Demokratike bashkë me aleatet e saj që tash janë në partitë ndome, e kanë keqeverisë Drenasin. Ne si Lidhja Demokratike e Kosovës kemi objektiva të qarta se si të ecet para dhe konsiderojmë se qytetarët e Drenasit ka nevojë për një program strategjik të zhvillimit, të arsimit cilësor, kështu që Lidhja Demokratike këtë javë ofron përmes lidhjes dhe jem shumë bindur se kësaj radhe qytetarët do të zgjedhin programin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ne si prioritet të dytë kemi objektivat për qeverisje të mirë, do më thonë shfrytëzimin e paras publike në mënyrë të duhur që deri me tani qytetarët kanë pas rastin të shohin se partia në pushtet fakt nuk ka... Faleminderit shumë, zoti Nika. Vazhdojmë me ju, zonja Arta. Përshëndetje për gjithë, veçanti për qytetarët e Drenasit. Kësaj radhe do të kemi një risi për herave të kaluara në për debate. Unë i kom paraqitë kryeministrit vendit një plan investimi, edhe në konventin e mbajtur tani në pejt partisë. Ne kemi marrë një zotim për kryeministrit se ne do të kemi mbështetje të jashtëzakonshme nga ana ekzekutive qendror për projekte të cilat nuk mundet mi kry qeverisja lokale. Unë i kom marrë mbështetje për kryeministrit që në momentin e marrjes mandatit do të iniciohet ligji për Drenasin, i njëjtë siç është ligji për Obiliqin, duke pas parasysh se Drenasi është një zonë e rrezikshme mjedisore. Ne kemi gigantin e feroniklit, i cili shkakton ndotjen e ambientit gjithherë, mandej kemi edhe shumë gurtysh të cilët punojnë pa kritere, e mandej kemi edhe Obiliqin që nuk është shumë larg edhe që e gjithë ndotja vije edhe në Drenas. Mandej e kom kërku kryeministrit edhe kom marrë mbështetjen e tina edhe për nxemjen qendrore, që do të vjen nga Feronikeli. Njëjtë do të ndodhë sikurse që Prishtina e shfrytëzon ujin e nxehtë nga termoelektronat, njëjtë do të ndodhë edhe në Drenas, ata ujë nxehtë i cili është tek Feronikeli, ata ujë do të përdoret edhe për nxemjen qendrore. Mandej do të kom kërku me bë edhe për shpejtimin e të rregullimit lumit Drenica, ai projekt ka filluar në 2014, edhe përruhet për çdo vit edhe është punu shumë pak, edhe unë e di që jo i di unë po krejt qytetarët edhe bile veç pak për të shtëpisë tema halla ku çdo herë prej ishteve të shiut, nxënësat nuk munden me shku në shkollë ka 1 deri në 2 javë.
Mandej kemi edhe dëmtimin e shumë shtëpive edhe produkteve bujqësore të cilat japin produktivitetin e tyre në vjesht. Unë e kam marrë përkrajen për kryeministrit që ky projekt do të përshpejtohet edhe do të zgjidhet kjo situatë. Mandej kam kërku edhe kam marrë mbështetjen edhe për vendosjen e mbikalimi apo në kalimi tek kurudhat, se ajo rrugë është rruga e vdekjes dhe për çdo vjet aty mbyten fëmijët edhe njerëzit madhor. Mandej kam kërku që të kemi edhe ndërtimin e disa qetrave. Do të bisedojmë edhe në vazhdim të emisionit për pika tjera. Radhën e ka Zoti Elezi nga Lëvizja Vetëvendosjen. Faleminderit. I përshëndes të gjithë qytetarët e Drenosit që na përcjellën nga kjo studio. Duke u thënë se Lëvizja Vetëvendosja është e përgatitur që në këto zgjedhje të hyjë edhe me plan program, mirë po edhe me organizimin e saj më të mirën deri më tash. Lëvizja Vetëvendosje ka para vetës, para qytetarëve, një alternativë qeverise e cila është më e mira, sepse aty çdo qytetar i Drenosit e gjen veten. Duke filluar nga shëndetësia, arsimi, mirëqenia sociale, zhvillimi ekonomik, infrastruktura bazike, zhvillimi ekonomik, mandej kemi bujqësinë dhe gjitha çështjet të cilat prekin qytetarët e Drenosit. Ne si Lëvizje Vetëvendosje e kemi përgatitur një alternativë qeverise që u ofron qytetarëve një shëndetësi shumë më të mirë se sa është sot, një arsim më cilësor, një përkujdesje ndaj shtresave të rrezikuara, si dhe të gjitha shtresave tjera të cilat janë në një gjendje jo të mirë në Drenas, duke marrë parasysh se që 18 vite pushteti i kaluar nuk i ka trajtuar shtresat e rrezikuara në asnjë formë si duhet. Ne kemi një model të qeverisjes së mirë në kryeqytetin tonë Prishtinës nga Lëvizja Vetëvendosje dhe pjesën kryesore të sukseseve që ka pas Lëvizja Vetëvendosje në Prishtinë, ne do t'i bartëm edhe në komunën e Drenosit, sepse aty janë bazamenti kryesor për një zhvillim ekonomik dhe për një qytet dhe një komunë ndryshe se sa si është sot. Ne si Lëvizja Vetëvendosje kemi paraparë që brenda këtij mandati 40 familje të bëjmë me banim të përballueshëm, të shtresat të rrezikuara të jenë ato të cilat të kenë kushtet minimale për jetesë, si dhe shumë çështje tjera të cilat prekin, mirë po këtu vazhdimisht duke bërë edhe përkrajen e bizneseve, sepse i vetmi është ajo cila domthonë që Faleminderit shumë. Kaq kishit ju 2 minuta në dispozicion për të bërë një paraqitje të pikave të programit juaj. Zoti Drenori, 2 minuta për ju. Përshëndetje vlerësati për qytetarët e komunës së Drenasit, të cilët ashtu me shumicë janë të bindur që në dhjetorin e vitit të kaluar kishin bën zgjedhjen e gabuar në zgjedhjet për të jashtëzakonshme për qytetarët e komunës. Ne atyre ju sigurojmë që me programin tonë ata definitivisht do të kthehen me optimizëm, do të kthehen tek optimizmi i humbur sidomos në këto 8 muaj të fundit, sepse me të vërtetë qeverisja lokale në Drenas degradimi i saj që ka qenë me vite, as në 8 muaj të fundit nuk arrit të nxirret nga ajo situatë. Ne ofrojmë një program i cili ka 6 shtylla dhe 50 veprime, 50 zotime. Këtë program e kemi quajtur edhe kontratë me qytetarë, sepse ne kemi bërë bashkërisht me ta. Vizioni për Drenas në ofron ekipin më të mirë, ofron njerëz të pakorruptuar, sepse ne nuk mund të bëjmë qeverisje lokale me njerëz të janë dëshmuar që kanë qenë të përfshirë në krim të organizuar në Drenas dhe korrupsion. Me mirë qeverisje ju sigurojmë qytetarëve të Drenas do të kemi një qeverisje të transparente, dhe qytetarët e Drenasit do të jenë shumë afër qeverisjes, duke qenë vendimarrës përmes këshillave të fshatrave, këshillave të bashkësive lokale. Ne do të ofrojmë bashkëpunim të ngushtë me gjitha grupet e interesit, qoftë biznese, qoftë shoqata të ndryshme. Të zhvillimi ekonomik pikë kryesore dhe fort të programit tonë është hapja e zyrës inovative për sjelljen e donacioneve dhe investimeve nga jashtë dhe nga brenda, sidomos për diasporën tonë, e cila është tashmë ka shpreh gatishmëri që posa të renditet Drenasin në një komunë e cila është luftuar korrupsioni dhe është në listë, nuk është në listën e zezë të komunave me korrupsion, ata do të kthejnë syt nga Drenasi për të investuar. Shumë nga ta tashmë jam veç në kontakt, jemi në kontakt si ekip me ta. Te infrastruktura i sigurojmë gjithë qytetarët e Drenasit se infrastruktura rrugore, ujësjellës dhe kanalizime do të përfundojmë në këtij mandati. Ujësjellësi që në vitin 2018 me rreth 90% të territorit, ndërsa 2019 përfundon komplet territori i komunës së Drenasit, respektivisht gjithë banorët do të kenë ujë të pijes. Në arsim depolitizim, në shëndetësi depolitizim, ofrim të shërbimeve tamam si duhet për qytetarët e Drenasit, së dhe në fusha tjera besoj që të kemi mundësi në vazhdim të shkoqësisë. Faleminderit shumë, zoti Sinani.
2 minuta për ju. Përshëndetje për ju, përshëndetje për teleshikuesit tuaj dhe në veçanti përshëndetje për gjithë qytetarët e komunës së Drenasit. Edhe ne si AKR, po ashtu edhe parti tjera, sidomos kandidat për kryetar, kemi hartuar një program të detajuar sa i përket qeverisjes lokale, program ky i cili e involvon gjithë secilin qytetar, pa dallim politike partijak. Qytetarëve të Drenasit në vazhdimsi, edhe gjatë debateve, por edhe gjatë takimeve me ta, ne ua kemi spjeguar dhe qartësuar që programi ynë është program për zhvillim me punësim dhe nuk është një program i fjalëve dhe mosbatimit. Programi AKR-s është program tek i cili e gjen veten çdo individ, tek i cili e gjen veten çdo qytetar, është program i cili qytetari është në qendër të vëmendjes dhe pra është një program në fillim me mbarim për dhe me qytetarin. Unë në vazhdimsi do t'i përmendi në pika të shkurtra shtyllat kryesore në të cilat bazohet ky program dhe ato janë zhvillimi ekonomik, të cilin e konsiderojmë si hallkën kryesore të çdo dikasteri, bujqësia, njëri nga potencialet më të mëdha të pashfrytëzuara totalisht në komunën e Drenasit, arsimi cilësor që do të thotë krijimi i kushteve infrastrukturore dhe politizimi i tij, si dhe hartimi një plan programi të detajuar i të mësimdhënit dhe mësimnxënit, shëndetësia dhe mirëqenia sociale, që do të thotë rishikimi dhe riorientimi i buxhetit në kategoritë të caktuara shëndetësore, investim në infrastrukturë, rritja e numrit të mjekëve dhe stafit përcjellës, ambienti, që do të thotë bashkëpunimi i pandërprerë ndërmjet ministrisë, bashkëpunimi i pandërprerë i munguar ndërmjet ministrisë, komunës, ferronikelit, si dhe ndësve tjerë, cilat nuk janë të pakt industrial, urbanizmi, të krijojmë një plan të ri urbanistik për Drenasin, qeverisja e mirë, kalimi nga një qeverisje me kuantitet tek një qeverisje me kvalitet dhe kultura e një dhe sporti. Zoti Sinani. Përfunduan nga 2 minutat prezentimit programit ju i pika shkurtra, Zoti Ladroci, e hapim diskutimin nëse mund nxjerrim nga diçka nga ajo që secili prej jush e keni thënë gjatë 2 minutave. Te stadioni ju tha që do të bëni një stadion të ri, olimpik. Stadioni olimpik të Kosovës do ta bëjmë te Kroni i Mretit. Olimpik të Kosovës. Sa do të kushtoj ky, ku do t'i merrni hollat? Kjo është do ta marrim një fond prej Hungarisë, ju e dini tashmë, këtë stadion ka dashur ministri Shala ta çoj në Bernic në drejtim Podujeves, por që ne tashi dhe atëherë kemi kërkuar që ai stadion të vendoset te parku i biznesit te Kroni i Mretit, sepse edhe kushtet cilat kërkohen dhe kriteret e FIFA-s është se tjetë afër aeroportit, tjetë afër rrugëve hapse, sepse në rast se do të ketë ndaj incident për mundësia e zbrazjes tjetë ma e shpejt. Me çfarë roli ka këtu komuna, niveli lokal? Këtu ka rol sepse ai do të vendoset në zonën e Drenasit dhe ne nga 700 njerëz që pritet punësohet aty, mendojmë që do t'i çojnë të paktën 300-350 qytetarë Drenasit në punë. Mirë, na thuaj, si është puna me ujin e pijes, Zoti Ladroci, në komunën e Drenasit? Dhe cilë është projekti juaj? Në vitin e ardhshëm, 70% e qytetarëve Drenasit do të kenë ujë të pijes, sepse tashmë gypat primar i kemi vendosur me donacion të taksapaguzëve zviceran dhe ne jemi në përfundim të përgatitjes së rezervuarëve të ujit dhe të problemeve tjera, kështu që në mesin e vitit tashëm 70% ose mbi 22 fshatra Drenasit do të kenë ujë të pishëm. Nëse mund të bëjmë një përshkrim të asaj çfarë është bërë, ju e thanë 18 vjet e fundit, por ne do të kapim në 8 muaj të qeverisjes lokale nga ana juaj, Zoti Ladroci, çfarë ka mbetur për të bërë dhe çka është prioritet për ty? Në Drenas ka mbetur për të vazhdu projektet e mira kapitale, sepse deri tani ta zomë infrastruktura rrugore apo e kanalizimeve të ujnave të zeza nuk u bosi ma standardeve. Dhe tash me ardhjen time në kryet komunës ka fillu që unë të kujdesem edhe nga kërkesat e qytetarëve kur e shohin që një projekt nuk po zhvillohet ashtu siç është i nënshkruar në kontratë me komunën, ne intervenojmë dhe projektet bëhen me standarde dhe cilësi më të larta.
Standardizimi i punëve në përgjithësi. Mirë. Zoti Gjemajlaj, çfarë mendoni se është prioritet esencial për qytetarët e komunës së Drenasit, në përgjithësi për banorët e komunës suaj? Dhe që ka mbetur për të bërë? Mendoj që janë shumë punë për të bërë. Po nalemi të ujtë e pijes, Drenasi ende merë ujtë e pijes në për gypat të azbestit, të cilët janë të vendosur para 50 viteve dhe kjo vërtet donë me pa a duhet përdoret në ato gypa, po duhet ndrohen ato gypa fore. Janë disa punë të për të vogla dhe jo të kushtush me regullimi i tregu të gjelbërt, se ende tregu i gjelbërt ka mbetur më shumë si një kontinjer mbeturinë se sa një mirë menaxhim i sojna. Mirë, sa mund të kushtoj si projekt konkret, sepse unë e kuptoj që kjo është fushat dhe premtime në mund të bëjmë, por a kemi projekt konkret? Sa mund të kushtoj, sa mund të zgjasë dhe kur qytetarët e Drenasit mund të kenë ujë në krojit e tyre? Nuk është e lehtë zgjidhja e problemit të ujit. Është vendosur rrjetet e drejtit janë vendosur dikon para 5 viteve dhe fare nuk ka pas rezervuar të ujit. Janë dikon një 10 fshatra që ato gypat të vendosura janë varrosur dhe tani nuk guxon as të përdoret. Mendoj që kjo i don një kohë dikon 3 vjet. Nuk është aktivizuar asnjëherë rezervuari që është në Krekov që para rrjetit të Feronikelit ka pas një rezervuar. Mendoj që kjo i don dikon 3 vite për Drenasin që gjitha fshatrat të kenë ujë. Ne e dim se një pjesë e mirë e fshatrave kodrinore malore dhe ka vërtet ngjecje të ujit, duhet bukur një studim voliminez për t'ju siguruar atyre ujë. Unë mund të them që mund t'i kryjmë të punë për 8 muaj, po do ndihon 3 vjet. Ndërsa për çështjet të ujrave të zeza, gjithsesi kanalizimeve, është mbi 60% e fshatrave që nuk e posedon, domethënë shërbime që a dashur veç të jenë ka përfundimi. Kjo mendoj që për 2 vite mund të rregullohet sistemi i kanalizimit. Vërtet është urgjente thithja investitore dhe krijimi i vendeve të punës. Ne tani veç kemi kontaktet, investitori i parë ka ardhur nga Turqia, presim që javën tjetër vijë edhe një investitor tjetër nga Gjermania dhe të shqyqaj infrastrukturën edhe ligjore dhe hapësirat komunale dhe private për të bërë investime. E llogaritni që uji dhe sistemi kanalizimit. Sistemi këto do të përfundohen për 3 vite. 3 vite, po, në rregull. Zoti Nikaj, ju përmendet fjalën qytetarët e Drenasit nuk do të mashtrohen më. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se për me analizu pak më thjesht, duhet të them se Partia Demokratike e Kosovës ka qeverisë bashkë me të tjerët që jem këtu prezent për jashtë lidhjes demokratike në Drenas, bashkarisht dhe bashkëfajtor për gjithë këtë qeverisje në vend janë gjithë këta kolegët e mi prezent. Kështu që tani qytetari Drenasit nuk mund të mashtrohet për arsye se e ka konceptin më të mirë të lidhjes demokratike që besoj se kësaj here do ta mbështes dhe Partinë Demokratike do ta çojë në opozit. E vetmja zgjidhje për mi citë prioritetet, sepse prioritet mbi gjitha prioritetet është kthimi i ligjshmërisë në vend dhe standardizimi i projekteve adekuate për komunën e Drenasit. Ne kemi një provojë të mirë, domethënë, si lidhje demokratike. Që i bjem nëse mund të përkthehet transparencë. Transparencë. Në projektet caktuara. E ke kuptu drejt dhe me këtë po kallëzon se me të vërtetë e ke kuptu i vetëm që ke mujt me kuptu drejt, domethënë, se këta kolegët e mi në fakt e kanë pru situatën këtu dhe është pak problem me u bind se janë bashkëfajtor të këtë qeverisje dhe Drenas. Bedreze me kuptu, kena kuptu, po Çka është prioritet për ju, zotin Nikaj? Prioritet... Çka mendoni se qytetarët e Drenasit presin nga mandatari i arshëm, nga kryetari i arshëm që të bëj? Në fakt, pret shumë dhe ne prioritet mbi gjitha prioritetet e kem kthimin e ligjshmërisë në komunë, sepse vetëm në bazë të ligjit mund të kryjmë gjitha detyrat që na përkasin dhe në mënyrën më të rregulltmundshme. Në fakt ne e dimë se shumë objekte kolektive si shkolla dhe shtëpia të shëndetit nuk kanë ujë të përdorshëm, nuk ka ujësjellës dhe nuk ka pastërti të duhur, kështu që ne do të marrim gjitha masat që projektet që janë në interes të qytetarëve të komunës tonë të zbatojmë dhe të kryjmë në mandat sa më të shpejt të mundshëm.
Mirë, zonja Arta, ju përmendet një listë të kërkesave që i keni bërë kryeministrit. A është e mundshme që vetëm nëse Alianca fiton, këto do të realizohen në mbështetjet kryeministrit, dhe nëse një tjetër vije në pushtet kryeministri nuk do të ndihmoj komunën e Drenasit? Jo. Kryeministri të gjithëve, mirë po, na kemi pas konventin e partisë dhe kemi pas mundësi mja parashtru kryeministrit kërkesat për komunën tonë, po, edhe që një kumë pasi kërkesa esenciale, cilat nuk munden mu realizu prej bugjetit komunal. Edhe pra ndaj nuk në bo kryeministrit i kërkes të ju përmendet Feronikelin, dihet një gjigant në Kosovës, dëmin ekologjik që a i mund shkaktoj, kemi pasur edhe kronika shumë përgatitura lidhur me këtë çështje. Si mendoni se do ta rregulloni këtë çështje? Ju përmendet edhe nxemjen këtu e të tjera. Tregova unë, prandaj thashë unë i kombo kryeministrit kërkesa, për arsye se na nuk mundemi si komunë me pas, nuk e kemi potencialin për mi realizu këto. Edhe neve na duhet një mbështetje e qeverisë qendrore, edhe me që në kom pas rastin, në konvent me nëshu me thoni draft marrëveshje me kryeministrin që unë jem shumë e bindun që kryeministri kom intervenu edhe pa konë këja aty kryeministri të gjithë Kosovës, mi po mu kësaj radhe më është dhonë rasti edhe kom pas mundësi mi kërku këto 5 prioritetet, edhe në rast se vendosit ligjin, ju në bazë e keni një uri edhe për ligjin bio-biliqin, që na i do të rregulloj monitorimin e cilësi starit 24 orë prej ministrive, edhe kështu që... Projektin konkret për nxemje, për shembull, si e keni menduar? Thjesht si ide, apo keni një projekt? Jo, e kemi mendu si ide që mundet më marë shumë let prej Prishtinës. Nuk është gjë e madhe, Prishtina e merr prej Kekut, ujin e nxehtë edhe shfrytëzon për nxemjen qendrore në Prishtinë. Edhe njëjta mundet me ndodhë edhe në Drenas. Nga Feronikeli. Nga Feronikeli, normal. Pse me lën krejt ata ujë nxehtë me që paraprakisht duhet një kontratë, një marrëveshje me Feronikelin. Sigurisht duhet një marrëveshje me Feronikelin edhe me ministrit për Koce. Zoti Radovci, vetëm t'ju tregoj diçka se kur ke fjalat e uji i pijes, ju thatë që 70% kanë mu pajis qytetarët me ujnë e pjesë në vitin arshëm. A thatë kështu apo gaboj? Ashtë e këmë thonë dhe ashtë dhe tjetë. Po në regull, është se me duva mos tatë pak ma vonë. Se nuk o rezervar, po mu që kam ka po për shtypje vizitat të lagja Dubovci, që është me njëherë kap me Feronikelin, ata kanë vetëm 300 metra largë rezervar të ujtë edhe nuk kanë ujtë pjes. Lje që nuk është vendosë dorë komuna asë në infrastrukturë dhe në asë gjatë tjetër, po për ujtë pse i keni lanë zoti Ladrovci, këto nëse kuptova, ku janë veç 300 metra rezervar të ujtë për cilët furnizohet qyteti Drenasit. 30 metra kanalizimi se kanë lidhë, për lidhë 300 metra. Shkurt, lutem, 30 sekunda. 30 metra kanalizimi unë i provova ata po. Pa sekundat maqme, por një përgjigje shkurtër, po. Lagja Dubovci ka të instalum rritin e ujësilësit. Se s'kan ujë. Dhe ujë nuk kanë, sikur nuk ka gjithë komuna me reduktime. Sa i përket nxemjes qendrore, nxemja qendrore dhe të bëhet është donacion i taksapaguzve evropian, pra ne dhe ta bëjmë fizibilitetin dhe me 26 kimi takim të para po moti me ministrin, me gizin dhe me komunën. Ujtë e Veroniklit nuk është i nxehtë, është 22 gradë del në fond, po dohet me marë prej... Ja. Në regull. E di më mirë se jo, se jem të bëjë. Zoti Ladrovci të i gjitha ma mirë se ne, po këto s'ja qëllohë. Zoti Lezi, qka është prioritet për ju? Përmendet, dhe jo vetëm ju si kandidati i komunës së Drenasit, po paka shumë është vrejtur që gjithë kandidatët për kryetar nga lëvizja vetëvendosje e marrën si shembull komunën e Prishtinës. Çfarë do të bëni si Prishtina? Po, me që e kemi një infrastrukturë bazike ende të pa përfunduar, brenda këtij mandati, Rames nuk mund pengu, lem tash flas, se po ki vazhdimisht se tani të kallëzojnë. Infrastrukturën bazike që nënkupton trajtimin e ujëra të zera, kanalizime, ujësjelc, trotuare, rrugë, do të kryen brenda këtij mandati. Ne do të përkujdesim për shtresat të rrezikshme dhe shtresat cilat nuk kanë banim minimal, kushte minimale për banim, dhe brenda këtij mandati 40 familje do t'i strehojmë, do t'i bëjmë kushtet e tyre për një... Kjo është prioritet, a? Po, kjo është prioritet, po, edhe çështjen e ujësjelcit që përmendi Ramizi, ne mendojmë se ujësjelci nuk është trajtuar siç duhet, siç është trajtuar në lëvizja vetëvendosje, PDK ka trajtu ujësjelcin vetëm si tender, vazhdimsi. Domthon çdo san e ka planifiku, hajde të bëjmë një sjellje. Me PDK-n apo?
O vetëm, lem të ashtë kur të kry tani, këta s'mkonë në menager, nuk mkonë në dhës e asë një sektori që me bo këtu që keni bo jo. Këta e trajtojnë gjdo projekt e trajtojnë si të ndërë, ndërsa levizjave të ndërë se janë tonë ujësjetën në dy pjesë, në një qështje që është infrastrukturë, investim në infrastrukturë, ndërsa në onën tjetër e trajtojnë si qështje sociale. Këta kur se kanë konsideru ujnë që të në shku qytetarëve atje, mirë po kanë konsideru të qojmë gypat, të rajna ose i vjetë për zgjedhje, edhe shkon edhe 4 vjetë dhe 8 vjetë. Na dëmojnë e trajtojnë a ujnë që të furëm, nuk e trajtojnë a ujnë. Për sa me ndoni se qytetarë mund të kenë ujë? Për sa? Brenda një mandatit e ta? Brenda këti mandati kretë që i bjen 4 vjetë, pas 4 vjetë ju garantojnë që ata do të kenë. Brenda 4 vjetë, bilin është para 4 vjetë, do të përfundojnë të gjitha, na e kemë planin qysh me bëllë. Sa mos kushtoj kjo, dhe a ka mjetë e komuna që ta regulloj këtë qështë? Bashkëpunim me donatorë ndryshëm me institucionet qendrore kretë, ato veç vetë zbohen, po është alternativa e përgatitne për këtë punë. Mirë, Zoti Drenori përmendet korrupsionin, investime nga diaspora, ujësjelësin e thamë nëse do një të vazhdojnë një shka sa për shkurt nëse për sa mund të arrë. Isha kysh... Ka me të kalëzu ty diçka, ko që shumë dhe të bjanë tani me kërku folje. Zoti Drenori. Po isha kysh shumë shkurt të qështjet të disa për projekteve që përmendet që në fakt realisht nuk hynë absolutisht në fushë për pëndarinë e komunës, respektivisht kuvernit komunal ose kryetarit ekzekutivit, sepse stadioni olimpik nëse bëhet, ai bëhet për nivelit qendror, edhe nëse bëhet, ai bëhet në një pronë e cila menaxhohet nga AKP-ja, kështu që absolutisht lidhje komuna nuk ka me këtë çështje. Mos të shitet diçka që nuk është për të shitur, sepse i njëjti stadion ka pas shkojnë në Brnicë, siç e dim, tash pra me që ka fitu një krah tjetër mund të vijë në Drenas, nesër fiton një krah tjetër shkon diku. Thjesht po këtu po manipulohet opinioni sepse lidhje këtu me komunën nuk kanë. Edhe çështja e ujësjellësit, ja u shpjegojmë qytetarëve që nuk menaxhohet nga komuna ujësjellësi, po ujësjellësi është ujësjellësi pra është qendra rajonale apo regionale, e cila megjithatë komuna ka përgjegjësitë e saj që tashmë që është shtri gypi kryesor ose primar që përmendi kryetari, ne ish dashur me kry më shpejt vetdosin e trafos, si dhe ndërtimin e bazenit, dhe këtu jenë ka direkt në kompetencë dhe në financat që kemi ndonë kuvend komunal. Ato nuk jenë bo. Dhe që ka ndodhë është vënu për një vetë, dhe ato në vitin ashëm do të përfundoj dhe po thamë ne do të ndihmojmë qytetarëve që t'i vendosme lidhet sekundare, por për gypit kryesor i kaltërte që është shtritash, dhe do t'i ndihmojmë me që drejt e shtëpit, do t'i financojmë ose do t'i subvencionojmë që në gjesin orat, sepse orë do të në gjithë secili qytetar veç, dhe ato do të ndodhen brenda vitet ashëm. Mirë, korrupsioni, ju mendoni që ka korrupsion komunën e ju, ja keni shembuj konkret? Si s'ka shembuj konkret, e përmendi kryetari disa shembuj që janë grumbullu problemet. Më falni, po zoti Ladrovsi, respektivisht që është kryetar aktual, edhe i shpresojmë vetëm deri me 22 tetor, i ka luftu disa dukuri, po asnjëherë nuk ju tregoj qytetarëve ç'a bone me zyrtarët komunal të cilët i nxunin me vepra korruptive. Ata vetëm i ka rrisë sistemu, domethënë i ka aleat prapë për me ndihmu votat, me i bë votat. Vetëm gjatë 3 mujorit parë, janar, mars, unë ka marrë një listë nga kryetarit me qasje dokumenta publike dhe aty dalin dikun 100.000 euro dome që në shkaktu buxhetit komunal për shkak të kontratave të gabuara. Asnjë nga ta nuk e sankcionoi zoti kryetar. Kështu që jemi ty bani riciklim, pra ndrym pozicionesh, po janë të njëjtë njerëz, pra me njerëz të korruptuar përpara nuk hecet. Tjetra, më falni lutem tek ligji i Feronikllit. Shumë shkurt tek ligji për Feroniklin edhe për kanalizimet jashtë standardit. Po, t'ja them edhe këto zotë kryetar, është mirë mja thonë qytetarëve. Çka bëri? A e sankcionojnë ndonjëherë nga kompanitë dhe zyrtarët komunal të cilët i kanë monitoruar ato projekte? Rreth 80% e kanalizimeve që janë ndërtuar 5 vite fundit nuk funksionojnë si duhet. Çfarë domi është bë buxhetit komunës? Vetëm për ligjin për Feroniklin, ligji për Feroniklin në fakt ka qenë ide e jona që 3 vite jemi marrë çështjet mjedisore dhe ju keni gjetur kronikat e juaja dhe më vjen mirë shumë që pas ka komunikuar direkt me kryeministrin. Çështja ligji për Drenasin në fakt do të bëhet sepse pa marrë parasysh është kryeministri sot zoti Haradini apo dikush tjetër sepse qytetarët e Drenasit janë ty vujt, ata preken nga kanceri dhe rritet numri i prekurve në mënyrë të vazhdueshme. Nëse zoti Ladrovsi se mund ta marrim edhe një deklaratë të zotit e kishim? Po thoj se plotësisht sa i përket stadiumit olimpik që po proklamohet nga ish kryetari dhe mendoj që ky stadium absolutisht nuk do të ndërtohet vetëm pse komuna ka kërkuar kështu, mirë, po ky stadium pajtohem plotësisht që është pozita gjeografike jashtëzakonisht më e mirë se sa vende tjera. Mirë, po nuk pajtohem me atë që meritat i ka komuna. Absolutisht komuna nuk ka as edhe një merit vetme.
Sa i përket ujit e pijes, është e pamundur që 70% e teritorit të komunës Drenasit me u funksionalizu me ujit e pijes brenda një viti. Kjo është e pamundur, absolutisht, nuk ka mundësi. Dhe thonë, na mundemi me dhonë këtu premtime megalomane, mirë po qytetari i Drenasit din shumë mirë, se që 18 vite nuk kanë qenë mundësi me u bë dhe për një vit nuk bëhen. Në rast se ne flasim për qeverisje lokale, duhet të flasim për dy anë të medalis, jo vetëm për njënën. Nëse themi që qeveria 18 vjeçare ka qenë suksesshme, dhe rastin në anën tjetër themi që ata nuk e kanë bërë mirë, tash unë e bëj më mirë, kjo nuk është as pak reale. Sa i përket prioriteteve, po flas pak për prioritetet tona, ne prioritete kemi zhvillimin ekonomik. Ose çka është emergjente? Urna? Ose çka është emergjente që ju mendoni se duhet bëhet shumë shpejt? Absolutisht, po deja gjëma emergjente se sa papunësia nuk ka, nuk e besoj që ka asnjë një komunë e Kosovës. Jo, absolutisht ne jemi ne ose si jemi ne, sidoqoftë ne kemi një plan konkret biznesi sa i përket ndërtimit të dy fabrikave. Unë përparaqes këtu, ku kemi menduar me ndërtu dy fabrika për kultivimin e këpulla dhe njërën fabrik për frutat e malit. Këto fabrika janë një fondacion japonez, holandez, në bashkëpunim me Kosovar, gjithsesi me presidentin Baculli, dhe kosteja fillestare është 400.000 euro dhe këtu do të mundsohen rreth 320 veta planifikohet në mandatin 4 vjeçar. Nuk e them domethënë në fillim, mirë po këtu planifikohet të mundsohen rreth 320 veta. Sa i përket mbështetjes nga ana e kryeministrit. Dhe ky investim bëhet vetëm nëse ju vini apo jo? Jo, dëgjom, ne kemi pasur me bë këtë investim për shkak të barrierave komunale, që e di mirë, në ne dhe e dyta për shkak të se keku nuk ka leju për shkak të tensionit të lartë në lokacionin e caktuar, atë nuk kemi ndërtuar. Nëse let na jep pa marrë parasysh kush do të cili kryetar vije, let na jep leje, na jemi të gatshëm me investu. Nuk ka rëndësi, e rëndësishme është me përfitu qytetarët e Drenasit. Pak rëndësi ka kush është në pushtet. Edhe e fundit, sa i përket mbështetjeve. Shiqani, ne kemi 3 ministri, e kemi një zavendës kryeministër, Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, Ministrinë e Ambientit dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme, ministri të cilat janë ministrit më të rëndësishme pothuajse në kabinetin qeveritar. Dhe ne asnjëherë nuk kemi thënë që ne do t'i themi këtij kryeministër, zavendës kryeministër apo atyre. Mirë, po ne punojmë, krijojmë plan veprimi dhe absolutisht qeveria pastaj investon jo vetëm në Drenas, por në gjithë Kosovën. Patëm disa akuza ndritim të juaj sa i përket qeverisë së kaluar. Kishim zotin Drenori, cili përmendi korrupsionin dhe një grup njerëzish cilët kanë pasur vepra korruptive ose janë akuzuar për vepra korruptive dhe janë risistemuar në vendet ndryshme të punës në komunë. Sa i përket atyre qytetarëve që kanë pas vepra korruptive, jam i njohur si kryetari i komunës, që kanë marrë masa ligjore dhe ata janë suspendu ligji mirët me ta dhe disa i ka denu, disa i ka shpalt pa fajshëm. Sa i përket asaj që stadioni në Drenas nuk i hynë punë asgjë komunës, është shumë e pasak, sepse aty do të gjojnë shumë tri, do tjetë shërbim të qytetarëve Drenasit, sepse do të gjojnë shumë tri punat. Sa i përket asaj që unë e kum luftu korrupsionin dhe keq përdorimin, dëshmon se me 7 shtator e kam shpaltën deri në fundit të investimeve kapitali. Kjo tregon se kryetarët e komunave tjera, as me 31 dhjetor nuk i përfundojnë gjithë shpallin e tendera. Shkurt. Zoti Ladrufci, ju keni sjellë një raport financiar para kuvendit komunal ku jam edhe në asamblesë dhe për herë të parë ndodh që vetëm drejtoria e urbanizmit të ketë të realizuar buxhetin nën 30%, vetëm 22%, sepse krejt projektet i keni shpallë në shtator që të realizohen tetor për shkak të votave. Unë juve ju garantoj edhe qytetarëve të Drenasit që nuk keni me mujt me shfrytzu buxhetin sepse nuk keni mjete. Nuk keni mjete në kuptimin mjete infrastrukturore që mundën mi kryq këta projektet. Prandaj ju keni mashtruar qytetarët. Edhe bursat. Tashmë një qytetar është lajmëruar që me radhë, ta bëjmë një renditje që nëse atij studenti do t'i jepet, ai do të jap votën për Partinë Demokratike, atij do t'i jepet bursë komunale që la shpoll për herë të parë në tetor që përpara s'ka ndodhur kurrë. Kjo është me të vërtetë e dhimbshme. Ndalesh atë respektimi i ligjit dhe të luftimi i korrupsionit. Mendoj që dy zyrtarë të cilët janë
uzurpatorët më të mëdhaj në komunë, njëri cili është i burrit saj është dënuar për uzurpim, e ka drejtoresh, ndërsa zyrtari tjetër i cili ka uzurpuar dhe nuk ja ka dhënë në shfrytëzim komunës 27 banesa drejtori i urbanizmit dhe ka uzurpuar si përfaqen prej 300 metrave katror hapësire komunës. 27 banesa, ai përderisa bën ndërtimin dikun tjetër, atyne që nuk ja u kry banesat i lënë nëpër këto banesa që janë pronë në komunët dhe është vërtet dërdashur të shfrytëzohen nga disa banorë që ne i kemi pastrej dhe fatkeqësisht flajnë edhe në për pumpat benzineve. Kështu që edhe në këtë drejtim ka shumë për të bërë, po të paktën mos më u dhonë mundësia me emru drejtar. Po. Fala, mundem? Hajde, shkurt, po. Kur ke këtu edhe te luftimi i korrupsionit edhe largimi i zyrtarëve të papërgjegjshëm ose ata që kanë shkel ligjin, a mundet me na tregu zoti Lladrovsi çka ka ndodhur me ish drejtorin e arsimit, i cili e ka pru arsimin këtë gjendjen në Drenas? Ka shkatru. E para, ka shkatru, definitivisht e ka degradu. Arsimi mendoj që është shtylla kryesore. Nëse se kemi një arsim cilësor, edhe e dyta, çka ka ndodhur arsimin në radhën tjetër për ta marrë me zyren e ju, edhe rreth dy çështjeve që i ngriti është mirë me dhon përgjigje rreth dy çështjeve që i ngriti edhe unë besoj që zoti Lladrovsi ju po i dëgjoni vërejtjet dhe do të japni një përgjigje. Po, absolutisht. Gjithë përgjigjet gjithë. Unë korrupsionin e kuptoj pak më ndryshe se kolegët e mi që mendojnë. Nuk është korrupsion që mi marr parë dikujt, po korrupsion është edhe ti nëse krijon favore dikujt, përmes një favori, ti që krijon dikujt në një kompani se diçka, edhe krijon favore vetes për me nuk merr mjetën financiare, po merr favore të cilat ty ku ka ndodhur ato? Veç ka, ha? Ku ka ndodhur? Cilat kanë ndodhur? Po vazhdimisht kanë ndodhur në këtë mandat kanë ndodhur. Këtë projekte, këtë fushata që është bën vazhdimisht është bën në këtë drejtim që me kriju favore vetes për sot për 22 tetor, me thonë që unë jam ky, edhe sot do të marr votat edhe jam ai që unë do të zgjedhem kryetari i komunës, në mënyra të ndryshme të më ka pasur. Nëse vetëm pak, të mbikëqyra projekteve që përmend Ramizi, unë besoj që mbikëqyra projekte nuk bëhet me kazma. Mbikëqyra projekte bëhet në mënyrë tjetër, është një standard, janë parashien, është standardi 17025 ku unë kryetarit Lladrovsi ja kam dërgu shkresën e kam thonë që kërkini Doracat, i cili duhet më bën mostrimi. Mund është më dal si kryetari i komunës, po nuk është mostrim, nuk është ajo reklam. Ajo klan Kosova u ka koordinimi pilot për me dal në vend zgjarës edhe me bë fushata. Domos çdo sa në shu. Edhe kjo, vendime që ka sjell, favoret, cilat janë favoret? 4 lokale që janë hoteliere, nga 20-30 sa lokale hoteliere, 4 lokale nuk e kanë zbatuar vendimin për ndalimin e pirjes dohonit, dhe ja kemi dërguar edhe një shkresë zotit Drenasin. 4 lokale, Drenas, kanë funksionu, edhe s'kan funksionu ligji, bili në një rast. Drejtoresha i thotë ne asamblejistët tonë, ne kemi qenë në M2 edhe kemi në M2, e kemi thonë që do të më bën ndalimin e pirjes dohonit dhe ai ka thonë unë nuk e ndaloj, kështu që këta kanë betë edhe se kanë zbatuar ligjin, ndërsa ato objektet vetëm pak. Ndërsa ato objekte të tjera nuk e kanë bërë njëjtën. Kështu që nëse ti kush është recidivist e përsërit një gabim, ai do më thonë dëshkohet të shkon deri te vepra penale. Kështu që kanë duhet si mund të ndalet gjithë kjo sipas jush mendoni pa rregullsi në komunë? Ju thatë zbatimi i ligjit? Në fakt, vetëm me lidhjen demokratike të Kosovës, ndalen gjitha këto pa drejtësi ndaj qytetarëve të vendit, sepse ne po flasim për ndeshkim të krimit dhe korrupsionit të uzurpimit të objekteve të komunës, po flasim për ndeshkim të drejtorëve, ose më mirë me thonë ndeshkim të atyre që e kanë keqpërdorur detyrën zyrtare, por ata gjithë të tjerë, do me thonë, ne mujmë tani me akuzu kryetarin pse i kanë ndeshku, sepse ata gjithë të tjerë po bashkohen në një organizim tjetër politik, gjithmonë kundër atyre që i kanë ndeshku. Në fakt, edhe kur flasim për uzurpimin, me të vërtet ka objekte, si që tha edhe zoti Gjemojlaj, që drejtori i urbanizmit e ka të okupuar pjesën me disa lokale, dhe ende nuk u ndeshku, por unë pres që pas zgjedhjeve të 22 tetorit, me programin e lidhjes demokratike dhe me mua sekretar të komunës, ne këto probleme nuk do të ekzistojnë më për qytetarët e vendit, sepse edhe Partia Demokratike, edhe këta të tjerë që kanë qenë bashkë me ta, do të jesin në opozit dhe do të shohin se si qeveriset komuna, kështu që mas mandatit të arshëm, edhe këta mësohen se si dohet të qeveriset me duhet të pastra.
Do shta me thallën e diçka, në fakt po flasin edhe aleanca dhe nisma, por edhe të tjerët për qeverin. Ju e dini se qeveria e Kosovës varet shumë nga lista serbska, dhe ne nuk do të lejojmë pas zgjedhje lokale këtë qeverisje. Mos o thirrni shumë ata ministra, sepse do t'ju shkarkojmë krejtve ren, sepse edhe Kosova, edhe Drenasi ka nevojë për programin e lidhjes demokratike dhe për një qeverisje. Më pajtu zoti Elezi, po të e tema nacionale që neves na duhet, s'kemi pse mi diskutuar dhe marr minutazhin tonë. Do doja që këtë debat sa më shumë të shfrytëzonim ju për diçka mirë, po do doja të shfrytëzonim sa më shumë për çështje komunale, sepse konsideroj që është shumë më e rëndësishme edhe për neve, po edhe për qytetarin. Si mund të ndalin gjitha këto parregullsi? Shiqani, kryetari i komunës është përgjithës për njeriu kryesor i cili e orienton gjithçka brenda komunës. Domethënë është autoritet ekzekutiv. Në rast se një kryetar i komunës nuk ka vizion të qartë për të ardhmen e qytetit, atëherë nuk i duhet ai askujt, as neve, as Drenasit, as edhe ndonjë komunë tjetër. Nëse një kryetar i komunës nuk ka një eksperiencë dëshmuar dhe një dije profesionale, ai kryetar nuk i duhet askujt. Në rast se një kryetar i komunës nuk ka bashkëpunëtor profesional dhe me eksperiencë, ai kryetar i komunës nuk i duhet. Ne po ta shqetësoni buxhetin, sepse është shumë e rëndësishme buxheti i kuvendit komunal, sepse tek e fundit gjithçka lidhet me buxhetin dhe për qytetarin. Po ta shqetësoni buxhetin e kuvendit komunal të Drenasit, keni një rritje prej 2% në paga dhe meditin, ndërsa kemi 40% mallra dhe shërbime. Dhe proklamohet që i kemi ullë mallrat dhe shërbimet, është edhe ne një caktuar dhe janë rritur për 40% në krahasim me vitin 2017, gjithmonë, sepse kur bëhet krahasim i buxhetit, bëhet me krahasim të një viti paraprak. Përpos që është një buxhet jashtëzakonisht disproporcional, që e kemi thonë disa herë, ndërsa janë 14% rritje në shpenzime kapitale. Shiqeni, ne kemi 50 projekte për asfaltim dhe proklamohet që Drenasi sikurse është i shtruar i gjithë asfalt dhe kemi 26 projekte për kanalizim. Let ma thot një projekt për postparkut të biznesit, i cili është për zhvillim ekonomik, let ma thot vetëm një projekt i cili është për zhvillim ekonomik, sepse ne po prekim direkt qytetarin. Qytetari i Drenasit është i papunë. Qytetari i Drenasit duhet, sepse jemi në shekullin 21, po e përfundoj, jemi në shekullin 21, duhet me tentu një herë mirë, me kalu prej, ujësit, kanalizimit, në zhvillim dhe prodhim. Nëse mund të bëni një përmbledhje ose një përgjigje sa më shkurtër për secilin drejti që patëm. Unë do të provoj me dhënë përgjigje për secilin. Sa i përket punimeve, standardit punimeve, e dini që kom formu komision për t'i vlerësu këto dhe aty ku e nëzojmë akoma garancionin punimet e standardit dëpt, ne do t'ja marim. është e vërtet, mos u përzide, është e vërtet se e kom pas është e vërtet se e kom pas një raport 6 mujor i cili janë dhonat dhe ajo është raport transparent, por ata si pretendojnë me qenë kryetar komunash do të me ditë që për me hapë një tender dojnë 45 hapa. Pra, unë nuk kum hapë tendera në shtator për publikun që me fitu vota, po kum hapë sepse është nevoj e dëmës dëshme, po i kum kry punë ma mire, ma shpejt se të gjithë tjetë. Me folë për bursat jepen në vitin akademik, pra kur fillon viti akademik, dhe unë tash i jepi bursat nga 40 bursat. Nga 40 bursat i ku bon 100 dhe vitin e ashëm janë 200 bursat. Sa i përket me folë për uzurpime dhe për një drejtoresh që i fletë zoti Isa Gjemoli është, nuk kam koment kë vetë akgjykimin e motrës vetë e ka, dy banesa i ka që si ka bagu kur, mbi ndërtim ilegal dhe pretendon në akgjykim fletë, dhe pretendon me konë kryetar komunës. Sa i përket ishtë drejtorave, më tha se qka ka ndodhë me ta. Gjithë ishtë drejtorat si mas ligjit i kam sistemun punë, por ishtë drejtorat kanë bo shkelje, sepse çdo drejtar, udhëzimi administrativ thot, një shkollë që ka më pak se 250 nxënës, nuk mund të jetë drejtar me normë plot. Tash ta them edhe ato. Me normë plot, ata u dasht 4 drejtorat që kanë shku te Isa Gjemoli,
kanë shke ligjin sepse kanë morë pok nën plot ndërsa dhe A i keni dërgu të ndjekja, zoti Ladrovci, për nuk jam interesant. Sa i përket lokaleve hotelire, unë menoj që tonë do të me përgëzu që për herë të porë në Drenas i këna fut dy standarde. Standardin e barazisë gjinore dhe standardin e zbatimit ligjit për pirën e dohonit. Kështu që unë, sa i përket buxhetit komunes, ai që flet për buxhetin edhe thëtë që është i meqëm, shpenzime kapitale, ne kur ndërtojmë rrugë, do të mendo edhe mjetë e përmi mirëmbajt rrugë, prandaj modra dhe shërbime janë. Si dhe në modra dhe shërbime kam edhe shpenzimet e varrimeve pro familjet tona të vorpra që kanë poshtë, kur ju kanë vdek tafermet e tyne, ata janë detyru me mendu se si me i bo ceremoninë e varrimit se s'kan poshtë. Falë, a mund të sharuan për pyetjen se nuk thejë Shesem, këta që vlojnë s'kan argumente, prandaj duhet me ndëgjoj, unë po i ndëgjoj çdo njërin, pa argumente, vetëm unë ku mujt me e bon ndryshimin Drenas. Prandaj ata që e kanë shke ligjin, kanë gjetë stre, ose përmend drejtorit në nivel komunal. Drejtorit arsimit, në nivel komunal, i tha që do të që afuzohet për shkatrim të arsimit. Sa i përket drejtorit arsimit, nuk jo maj unë që mire me ta, sepse miret ligji, bro. Po pse keni unë e kum qu para ligjit, dhe ligji miret me ta. Edhe ke vendosur një pozitë dhe matëmi se që opon. Veprimet që keni qu para ligjit, janë veprimet e juja. Veç e keni sistemu, asni atakuar apo prekazim penal unë edhe drejtorat i kumë sistemu e gjave se ligjim thët me sistemu. Ligjit thot dhe se kemë zonë që ka vjedhut me qurë të orgonet, a ke qitë orgonet? Asnjo. Unë nuk e kumë... Sepse ti ka po voto, të ti bankar. I njëti ish drejtar është ty proklamu në tërdet se të t'je bursa njerëzve. Për të po vota juve. Sepse gjave se ki umbjen e garantume. Unë nuk kohën si umbja Vitoria, por rinë parive. Unë mujnë me ofru dëshmi, ndërsa ai që nëzine të vjedh, ose në zonë të vjedh, e vendos vetëm gjykata. Na kena njak gjykim të familja Zotit Is, Gjemoli dhe kë miret me një drejtoresh, cila s'ka pos më të mjëllon tjerve, sepse janë bitri dhe të zëpator komunës atje. 8.000 metra beton edhe shpinë e kinë për unë komunale. Unë 20.000 se i kumë qitë, unë e kam ja përgjësi. Unë sepse për gro, prandaj po ta këdhej se nuk kam të shirë me i bazë. Ju i mbani mbledhën zyre në zhukë, zoti Ladrovci. Nuk e javë usurpator aty, kozirë në zhukume. Mendoj që qytetari është aty që 18 vite dhe i ka po se qka ardhën dhe sa është zhvillu Drenasi. Deri ku ka shku. Cila është gjendja inspekcionit e ka familja jote, bro. Prej te jetë e modra jote. A te e ke degradu, ne për në vjemë dore që jem qytar, nga 5 jarë te e ke degradu në maksimum. Për herë por qytetarët e Drenasit do t'i nikaj. Cili e projekti i Lidhjes Demokratike Kosovës, konkretisht i juaj për zhvillimin e arsimit. Për zhvillimin e arsimit. Degradimi, zoti Nikaj. Zoti Nikaj e ka fjallën për arsimin. Zoti Nikaj, 1 minutë për arsimin. Qka do të bërni për këtu vitet Qëfar duhet bërë në arsimin? Qka është e nevojshme? Ne kemë prioritetet tona për arsimin. Në fakt po shihet, do më thonë se vetë debati po të regon se këtë nuk kanë projekt për zhvillimin e Drenasit, por veç interesa personale dhe familjare të vetët. Ne e dim kush ka udhëheq me Drenasin deri me tani dhe kush qysh është udhëheq nga Partia Demokratike, por unë tani du të i tham objektivat e Lidhjes Demokratike të Kosovës për arsimin. Në fakt, objektivat tona janë shumë, zhvillimi i kapaciteteve profesionale të drejtorisë përkatëse për menaxhim cilësor të arsimit në komunë, trajnimi cilësori me sëndhenze dhe futja në përdorim e sistemit menaxhimit sipas merites. Zoti Nikaj, mos shkojmë në kuptimin radhazit të projektit atë çfarë keni shkruar konkretisht. A ka nevojë për shkolla të reja, ku do të ndërtohen ato? Po, sa mund të kushtojnë, lutem? Ka nevojë për shkolla të reja, sepse të morëm veç një shembull në
Rasim Keqin ne kemi në përfshatra shkolla që janë me 10 nxënës, kurse në Rasim Keqin e kemi shkollën të stërngarkuar dhe ne do të bëjmë përpjekje që shkolla Rasim Keqina në qendër të Drenasit të ndërtohet e re dhe të ketë kapacitet të mjaftueshëm për të gjithë qytetarët e Drenasit dhe të ketë kushte edhe laboratorike për nxënësit që... Kur mund ndërtohet ajo, sa mund të kushtoj, lutem, shkurtimisht, sepse koha po ecën e... Them të drejtën tani për tani nuk e kemi një projekte detajuar, por ne do të bëjmë përpjekje që mbrana mandatit ton 4 vjeçor. Ju përmendet një shkollë. Shkolla. Ne e kemi në Godancë për shembull shkollën që është me 11 nxënës. Kemi shkolla në përfshatra që janë ndërtuar, por nuk ka vjeshmëri të nxënësve sepse ato fshatra janë të braktisura, kurse ne fola tani... Si mund të zgjidhni këtë problem? Po kjo është problem që është trashëgu dhe tani projektet si që e ka pas zakon partia në pushtet me të tjeret që të merë projektet vetëm si projekte për përfitime personale, por nuk e ka bo projektin sa nxënës mund të vjojnë aty me arsime. Shkurtimisht, koha po kalon. Nuk kisha pas dëshirë të kemi kohë, besoj që keni flisni edhe më shumë. Ato që vërtet janë në kuadër të komunës, një përzgjedhje transparente e profileve arsimore, gjithësisht e kuadrave në për shkolla. Gjitha këto të bënë përgatitjet para se me u bon vanë që mos t'i kemë klasat nga 60 nxënës, siç ka ndodhur. Kryesisht është ngritja e një shkolle profesionale do të bëhet në këtë mandat në Komaran, ndërtimi një shkolle 5 vjeçare në Shtrubullov dhe një shkollë në Poklek, ngritja e 2 qerdhave të fëmijëve, pastaj pajisja e gjitha shkollave me kabinete dhe ndërtimi një shkolle në Drenasin. A posedoni këto mjete, si do të mund të realizohet? Të gjitha këto që u përmenden nuk kanë një kosto, ndërsa ndërtimi një shkollës në Drenas nuk kanë një kosto të mëdha. Kabinetet në gjitha shkollat? Sepse i kanë një klasë duhet të shndrohet në kabinete. Po ju tha 60 nxënës në secilën shkollë, ju do ta luftoni këtë dukuri nëse ja merrni edhe nga një klasë për ta bërë një laborator ose një ndryshon çështja, vetëm një shkollë është të stërngarkuar ajo në qendër. Të gjitha shkollat kanë hapësira të mjaftueshme për rreth e veçanërisht në përfshatra. Kanë hapësira sepse mbas lufte janë ndërtuar objekte shkollore mjaft shumë në komunën e Drenasit me përjashtim kjo Rasim Keqina. Këtu do të mbrana këtij afatin, bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, do të ndërtojmë një shkollë, ndërsa të tjerat do të funksionalizohen, disa kanë kabinete, por nuk janë funksionalizuar, ndërsa të tjerat do t'i presim me kabinete. Në masa humbi rënditin. Po, në arsim... Prioritetet në arsim, shkurt, 2-3. Prioritetet në arsim, depolitizimi, definitivisht. Unë jam shumë interesuar me depolitizu arsimin, se arsimi e ka pru gjendjen këtu ku jemi. Si do ta bëni këtë? Shumë letë, vetëm mos me të përkrohen fushat njerëzit që kanë klon interesi, kaq. Mos mi pas njerëzit për afër sa kudo që të shkosh, njëjtit njerëz me të kërku mandej mbas fushatës favore. Kjo ka ndodhur në Drenas që 18 vite kjo po vazhdon me ndodh. Ju mendoni ti largoni? Po sigurisht ju ti largoj drejtorët, po nuk do të përgjigjen ata të cilët kanë pas një kalume politike. Nuk ka nevojë drejtori të jetë politik. Drejtori duhet të jetë profesional dhe menaxherial. Pse të jetë politik? Kto se kum kuptuar asnjëherë dhe vazhdoj mos me kuptu. Po tash e kum kuptuar fakt. Tash pikërisht tash e kum kuptuar shumë. Depolitizimi, marrën si një jo, nuk është ashtë nëjse në regull mas se kemë kohë, nuk është veç depolitizimi, arsimi është çështje shumë fushë shumë e gjërë. Po është koha kaq, me qenë se na i keni kufizu kohën, kaq do të me full. Ngritje cilësisë pa dyshim përmes monitorimit strekt s'kushton para, sepse ne po flasëm për laboratore, cilat edhe ne kemi në program, po mos harroni sa kushton laboratori i kimisë ose i fizikës. Kështu që janë realisht shumica prej premtimeve që u dhanë janë shumë vështirë të realizueshme për një mandat, sidomos me buxhet komunal. Realizueshme është monitorim strekt, depolitizim, pastaj ne kemi tashmë kemi të caktuar edhe buxhetin se nga i marrim mjetet që të transportojmë fëmijët në shkollë, sepse kanë çanta trona dhe ecin shumë larg, janë të rrezikuar edhe peçan lënda cak, ata fëmijë do të kenë shujit, ata fëmijë do të kenë një shujit ushqim pranë në shkollë. Pra deri te klasa 5 me qëllim që të bëjmë, kjo kushton, po këtu kemi ndonë mjetet vetëm për reprezentacionet kryetarit.
respektivisht vetëm 3 drej ka edhe darka që ka organizu partia në pushtet me ish ministrin e arsimit që janë vlerë ka 8.000 euro, vetëm ato mendojmë që shumë shpejt do ta kishim gjetë buxhetin për mbulimin e këtyre shpenzimeve. Shtimi qerdheve, paspore renovimi aty ekzistuese. Pastaj na kemi objekte që mund t'i bëjmë funksionale për qerdhe. Pastaj krijimi i fondit për mbështetjen e nxënësve me aftësi që janë domethënë me aftësi të jashtëzakonshme. Ne dëshirojmë që prej fëminisë të nxjerrmi ekspert, prej ato të nxjerrmi edhe për që janë profesionistë në lemit caktuar në sport e kështu me radhë. Zoti Senator. Faleminderit që morë këtë prioritet. Ose tua ti pa të zbulu. Që të flasim për një arsim cilësor, ne do të paraprakisht të marrim arsyet sepse kemi ardhur deri këtu. Ne në Drenas kemi mësimdhënës përjashtuar, drejtor shkarkuar, infrastrukturë shkatruar dhe si rrjedhoj normalisht, kemi një arsim këtu ku e kemi. Sa i përket prioritetën në arsim, është e rëndësishme që do të mundohemi që të riorientojmë buxhetin. Për shembull, sa i përket buxhetit në administratën e arsimit, buxheti është orientuar totalisht gabimisht. Për arsye se 80.000 euro janë orientuar në administratë të arsimit dhe nuk janë orientuar as në arsim parashkollor, as në arsim fillor dhe as në arsim të mesëm. Që do të thotë, në rast se ne e orientojmë buxhetin aty ku duhet, në kodet e caktuara buxhetore, atëherë ne do të kemi një arsim më cilësor. E dyta, ne kemi bërë një plan për arsimin i cili ka pothuajse 100 faqe për zhvillimin dhe funksionalizimin e shkollës në disa hapa. Përmes organizimit, përmes zhvillimit personelit dhe të zhvillimit mësimdhënies së mësimdhënies. Shiqani, ne kemi probleme jashtëzakonisht të mëdha, jo pse e kemi personelin e dopt. Mirë, po problemet kryesore që ndrojnë sepse drejtorët tek keq menaxhimi. Kancer sot më i madh në komunën e Drenasit nuk është ndonjë smundje sa është keq menaxhimi. Si në arsim, si në shëndetësi, si çdo. Po, VV-ja? VV-ja kështu faleminderit Zgjedhjet që një pjesë të programit s'po ka nevojë se janë ato pjesë të përbashkëta. Normale, zhvillim, infrastrukturë, po duket që gjithë keni. Po, diçka konkrete që kështu. Ato u përfundun. Ne do të bëjmë në shkollën e mesme Femi Lladrosi, që është në shkollën e mesme Femi Lladrosi ekzistojnë disa kabinete, të cilat nuk janë funksionale dhe është shumë e rëndësishme që ato me pak mjete mund të funksionalizohen. Për shembull, ne kemi drejtimin e automekanikës së çfarë është ajo, edhe ato është problemi që me pak mundim, me pak punë angazhohen, nuk ka shumë mjete financiare. Mirë, po për çështje elektrike dhe gjitha disa defekte që janë, aty nuk funksionojnë. Është mirë, është rëndësishme se një pjesë e arsimtarë, profesorëve janë shumë të mrekullueshëm, kanë përvojën e tyre dhe në vazhdimsinë mungesë të praktikës, ata sjellin vetë disa pajisje të vetat aty dhe i shfrytëzojnë nxënësit e tyre që në të ardhmen ne si komunë, si lëvizje dhe vendosje duhet ja. Ka nevojë për shkolla të reja? Për shkolla të reja nuk ka nevojë, por ka nevojë për çerdhe të reja edhe renovim. Për çerdhe të reja. Po, për çerdhe të objekteve të vjetra. Po, domthonë renovim të objekteve të reja, po ne diçka që e kemi shumë të rëndësishme. Mjetet ekzistojnë, ju thoni? Mjetet ato bashkëpunim me qeverinë ku ka nevojë me bo edhe komuna mund do thotë në vullnet të qeverisë. Jo në vullnet të qeverisë, po ka mjete se ka bujë. Për shembull tash vetëm tani kur të kuptosh infrastruktura bazike, nëse ne mendojmë tash infrastrukturën bazike me përfundu, që nën kupton asfalt e trotuar, vetëm në çështja e shkollave. E kemi edhe shkollën teknike që është e lirë tash, që kanë mendu komuna tash me bo si shkollë fillore për 1 deri në 4 vjet, ne mendojmë diçka tjetër, në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë, me atë parashtesë që Drenasi është një vend bujqësor. Kemi nevojë me pas një paralele të për bujqësi, e cila është shumë e rëndësishme dhe kjo i kish kriju mundësi shumë të mëdha për moshavizim bujqësi. Veç edhe një fjali. Meqense po flasim për shkollat edhe nëse marrim diçka me kosto të ulët mundemi, e nuk i kemi edhe ne kemi në plan programe parapone për çdo shkollë me qenë sallë e leximit. Na ndodh edhe kanë shumicën e shkollave janë biblioteka, po nuk janë sallat e leximit. Kanë kupton se ose duhet me çet një klasë lirë ose një aneks shumë i vogël për një sallë leximi, që nuk kupton kosto e madhe. Nëse do të mund të stimulojmë që të lexojnë. Pikërisht, jo po fëmijëve më u kriju shprehinë e leximit. Kjo do të jetë një sfidë shumë e madhe besoj për gjithë ne, jo vetëm për ju. Për shkak të IP. Që t'i nxisin të lexojnë. Pikërisht. Për shkak të IP. Është qartë, zoti Lladrosi sa i përket arsimit dhe po i vije fundi edhe këtij emisioni, pastaj do t'japë fjalën secilit për ju 30 sekonda. Vazhdimin e ngritjes cilësisë dhe bashkëpunimin
me shkollat evropiane, jemi para fillimit të ndërtimit të shkollës profesionale 2.500.000 euro në Komoran, jemi para fillimit të ndërtimit shkollës fushtisë të lartë, kam fillu të rinovoj shkollën teknike për ta bërë të gashme për shkollë fillore për poklekun e ri, poklekun e vjetër Korreticen, do të ndërtoj shkollë për fshatin Shtrubulov, do të bëj pajisje për kabinete dhe libra, e kam bot tashmo depolitizimin e shkollave dhe drejtorëve, kam budget për fëmijët me aftësi të kufizume, kam da për transport dhe kam da që ata 2 herë në vit ta vizitojnë Kosovën. To janë paka shumë në 30 sekonda që bëj kërkoni. To i ban vetëm forca ndryshimit. Partia Demokratike e Drenasit. Bash favorizim njerëzët vetë. Po, 30 sekonda për secili. Zoti Xhemali, filloj me ju 30 sekonda që të bëni ftesë. Pse mendoni se qytetarët e Drenasit duhet ju zgjedhin juve për kryetar? Mendoj që programi qeverisës i nisma për Kosovës, i cili i ka para pa deri në detale format e zhvillimit dhe të ngritjes së cilësisë në gjitha sferat në Drenas është me i pranueshmi dhe ata tani më e kanë, sepse do të votojnë nismen për Kosovës dhe t'i kthehet dinjiteti i punëtorit, i arsimtarit, i mjekut që ata të punojnë lirshëm në punën e tyre. Mendoj që duhet t'i kthehet krenaria e atij Drenasit të dikurshëm të shënojë një progres në gjitha sferat. Zoti Nika. Faleminderit. Duke qenë se qytetarët e Drenasit e kanë testu çdo njerin nga kandidatët e tashëm në këto vitet e kalume dhe e kanë pasën nuk kanë mundësi të në zhvillimi dhe të zbatimit e ligjshmërisë në Drenas. Unë shpresoj se Lidhja Demokratike e Kosovës ka një strategji të qeverisjes lokale shumë të mirë që edhe Drenasi besoj në këto zgjedhje do ta përkra dhe do të voton për Lidhjen Demokratike dhe numrin 47. Faleminderit shumë zonja Arta. Po, unë mendoj që i kom thënë edhe një televizion tjetër të pas parasysh kundër akuzat ndërmjet kandidatëve, unë jam i vetmi kandidat me kredibilitet për të udhëheqë komunën, s'kam asnjë të kalume politike, asnjë. Se lart të kalume jam? Jo, thash, tu po, jo, nuk është shkruar. Kalume është shumë keq. Ë? Inshallah keni të kalume. 30 sekonda, lutem. Shkojmë s'ka marrë, 30 sekonda. Ju lutem. Ripërsëritë 30 sekonda. Po. Sepse mendoj që kemi një program të mirë, unë e kom thonë dhe vazhdoj ta them, nuk do të qeverisë, do të bashkëqeverisë me qytetarët e Drenasit, do të kemi gjatë mandatit tim një qeverisë llogaridhënëse dhe transparente, edhe mendoj se qytetarët e Drenasit kësaj radhe kanë me vendosur me ndryshu, nuk kanë me bë më sendet me forcë, po kanë me bë me marrëveshje. Faleminderit shumë zoti Elezi. Ndryshimi në Drenas është çështje urgjente, emergjente në një farë forme. Domthonjë lëvizja vetëvendosja është vetëm një subjekt që mundet me qeverisë me Drenasin, edhe unë si kandidat, edhe unë sekretar i komunës. Për arsye se që 18 vite vazhdimisht PDK-ja e ka keq qeverisë Drenasin. Dihet sa ka keq qeverisë, ne nuk po dojna me pas qytetarët, nuk janë të interesuar me pas një qeverisë prej PDK-s dhe gjithashtu as për PDK-s nuk do vjerani asaj here. Kështu që në lëvizjen vendosje Drenasi do të jetë krejt ndryshe i zhvilluar ekonomikisht dhe i trajtuar çdo qytetar në mënyrën që është më së miri. Zoti Sinani, për ju, me qenie. Po faleminderit. Unë joj paraprakisht gjithë qytetarët që dalin të votojnë në zgjedhjet e 22 tetorit. Arsyeja pse do të na votojnë neve është sepse ne kemi një vizion, cilin do ta shndrojmë absolutisht gjatë këtyre 4 viteve në mision. Dhe ne do t'ja krijojmë një identitet të ri qytetit të Drenasit, identitet i cili ka munguar jashtëzakonisht shumë. Ne duhet ta themi vazhdimisht sepse forca ndryshimit nuk sjell asgjë përpos diktaturës, e kemi thënë dhe vazhdoj ta themi, dhe ne pushtetin kërkojmë nga qytetarit të naipet, jo t'ja marrim atij. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Drenari. Përveç një programi i cili është i detajum dhe ka dalë nga kërkesat dhe nevojat e qytetarëve të Drenas në bashkëpunim me ta, vizioni për Drenasin ofron edhe njerëz më kredibil për ta shtyrë përpara këtë program, sepse këto dyja po s'janë në bashkëpunim ose të koordinuara, normal që nuk arrihet suksesi. Qytetarët e Drenasit e dinë vendosmërinë time dhe vendosmërinë e ekipes time që t'i prim përpara gjitha çështjeve të grumbulluara, sidomos luftimit korrupsionit. Ne do të jemi afër qytetarëve dhe bashkë me ta do ta zhvillojmë Drenasin dhe ta sjellim aty ku ka vendi. Faleminderit shumë. Zoti Ladrosi.
e kam këthy disiplinën, llogaridhënien në cilësinë e projekteve të realizuara, sondimin e ligjit, suspendimin e gjithë zyrtarëve që kanë probleme me ligjin, uljen e shpenzimeve, mbledhjen e taksa komunale, rritjen e buxhetit e kombo tashmë për 1.050.000 euro, funksionalizimin e parkut industrial dhe shërbimeve tjera të infrastrukturës rrugore në komunën tonë. Faleminderit shumë, faleminderit gjithë bashkëbiseduesve, faleminderit që ishit pjesë e debatit të sonte në Radio Televizionin e Kosovës. Ju mbetet juve, shikues nderuar, konkretisht qytetarëve të Drenasit, që të zgjedhin njërin prej këtyre kandidatëve të cilët patën mundësi që për më shumë se një orë shpalosin programin e tyre, diskutojnë për çështje ndryshme që këta menduan se janë prioritet për ju, ndërkaq që më 22 tetor ju mbetet juve pra që për 4 vitet e ardhshme të zgjedhin parin e komunës suaj. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.